Kurse magjia nuk është kështu. Magjia nuk ndodh rastësisht. Magjia është veprim shejtanesk. Magjia ka qëllim. Magjistari e lidh për një person të caktuar në një kërkesë që ka për interesa leku, për interesa të lloj-llojta. Magjia nuk vjen rastësisht. Magjia lidhet nga magjistari për një person të caktuar. Ke Sulejmani që përmenda ajetin, wa ma kefere Sulejmane, walakinne shejatine keferu, nuk mohoi Sulejmani, po shejtanët mohuan duke u marrë me magjinë, tregohet që pak më poshtë ai ajet thotë dhe e përdornin magjinë për të ndarë burrin nga gruaja. Si ndodh kjo? Ka dy lloj magjish. Ta dëgjojnë vëllezërit edhe motrat që na ndjekin. Magji imagjinare dhe ty të krijohet ideja që po ndodh, po ajo nuk ndodh, po magjia të bën që ti ta shikosh me portret tjetër. Dhe magji.